Vdiq 70 vjet më parë. Më 3 tetor të vitit 1936, në moshën 36 vjeç, në spitalin e Lombardis në Itali. Kol Mirdita, i lindur në Shkodër në këtë shtëpi, një emër jo i vlerësuar si që meriton në letrat Shqipe, ndonë se ndër poetët më të spikatur të kohës. Revista Djalëria në Austri, ku qëndroi për 7 vjet, ishte streha e pare poezive dhe e prozës së tij, shpesh herë me pseudonimin Helenau. Krimtaria e Kol Mirditës me pseudonimin Helenau u bën një fenomen kombëtar. Fatmirësisht, në vitin 1959, profesor Jup Kastrati i mlodhi dhe i botoi në vëllimin Trëndafila që sqelin për ne. Ndërsa në vitin 2015, poeti Alfred Çapaliku botoi monografin Kol Mirdita. Po mos ishte libri i studiusit mjaft të mirë që kanë zjarë Shkodra, doktor profesor Jup Kastratit, i cili në vitin 1959 botoi këtë libër për Kol Mirditën, pa dyshim, libri i dytë i botuar vitin që shkoi nuk do të shkruaj kur, edhe vetvetiu nuk do të botohej kur. Përveç krimtarisë së mbledhur e botuar nga profesor Kastrati, poeti Çapaliku në monografinë e tij ka botuar edhe një pjesë tjetër të konsiderueshme të Mirditës. Gjithsesi, akoma nuk kemi një botim të plotë të krimtarisë së tij të larmishme, përfshirë edhe dramat. Kulturologu i spikatur i Shkodrës Hamdi Bushati, në librin e tij Shkodra dhe motet ka përfshirë Kol Mirditën, Helenau. Dhe nuk e përmend aty si poet, nuk e përmend si shkrimtar, por e përmend një ndër dramaturgët më të mirë që nxori Shkodra në gjatë viteve të para të pavarësisë, ishte Kol Mirdita që shkroi dramën Deka Skënderbegut, e cila mohet mend nga gjithë shkollarët. Kol Mirdita, pasi u kthye nga gracia Austrisë në vitin 1929, punoi në Ministrinë e Drejtësisë, ku butoi dhe atë parën revistë juridike shqiptare, Jurisprudenca Shqiptare. Ndërkrijuesit dhe intelektualët shqiptar më të spikatur të kohës, Kol Mirdita do të bëjë pikë referimi për jo pak studiues, duke përfshirë edhe në fjalorët enciklopedike të Shqipërisë, ndërsa së paku një plak me emrin e tij në shtëpinë ku ka lindur, akoma nuk po kujtohen institucionet lokale që ta vendosin. Sidomos në Shkodër, njerëz si Kol Mirdita nuk mund t'i lihen kurse si haresës.